Ejo, përshëndetje të krejtve, sot e rikthehemi një video të re, këtu kena me lujt Roblox Hamburger Emergency. Sot kena me bo një gjo, kena me vjedh bankën. Shiko policin, s'kam asnjë yll, s'mundem me mba asnjë gjë. Hape derën, hape derën. Ku shkon? Ku shkon? Okej. Këtë policin e kam barë shok, o djema. Këtë policin e kam barë shok. Me këtë do shkoj të vjedhi bankën, ta shifni. Ki polici korruptum çaka, më duket. Hyp. Het. Zdi ku o dileri. Ha se ta vej unë. Diler, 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 na këtu. Këtu afër burgut. Afër burgut. Afër burgut. Hajde me mu. Hajde, mos. Thash se do më kapte ky, mor. Jam ba shok me një polic këtu ke serveri. Hajde, mor, më le ty, më njek mu, më njek mu. Me njek mu. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Hajde shkojmë ta marrim këtë. Hajde shkojmë të marrim. Shiko, kam për të shku me mos. Hajde, më të shku me e marrë, unë. Mo, mos, oh, ju hap ka policit, tharë se më hapet vetëm mua, jo, mo. Prit, mos të eci se. A thu më kap ky kur të marrë armë? Po më kapi, a bes, premi më i madh në botë. Bleje bombën. E bleta. Mo, do më kape tani, jam i sigurt. A të thash, a të thash sa bes prem. O bes prem. Bes prem. Bravo, bes prem. Pse më kape? S'jam bes prem. Pse më kape, mo? Ja, okej, nuk kam bes prem. S'më qe ke burgu. Faleminderit. U pse tu më kap me hirobes? Faleminderit. O djem, kena me vjedh bankën me këtë policin, bashkëpunim bashkë, qa ba. A e keni pa na kun këtu? Vetëm ke Rigisi i shikoni këto. Në asnjë vend si shem, vetëm ke Rigisi. E bleva bombën tani. Ha. Tani dia tregoj unë, po s'ja vuna flagën se saj. Ma e bombën dorë. Si me e vu? Se po plas, mo. E si plas kjo? Oh, ja si u rëp. O sharga, ba. Kape, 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 vjedhe, vjedhe, vjedhe. Mos, më kapi polici, më kapi polici, më kapi ti, më kapi ti. Mo, ah, bravo, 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 bravo. Oh, shyqyr më kapi kise. Arresto. Oh, bravo. Jam të bashkëpunu me policët. Jam të bashkëpunu me policët. Mos e arresto, thot, shyqyr. Mo, do më arrestoj ky legeni tjetër. Mos! Okej, bravo. Bravo, mos më arresto, mor burr. Mos më arresto. Më kap, më kap, kap, kap. Ti. Për ta hapë, ti. Mos më gjuni, mor. Mos më gjuni, mos më gjuni. O, djem jam të e vjedh bankën bashkë me policët. A keni pa në vend tjetër që ta, që që atë ndodh tani, a se keni pa në asnjë vend? Jam i sigurt se se keni pa në asnjë vend. Çto kam për të bërë shok, se çka ka bes për më që ka qenë i mirë. Mo, kush kun tjetër me kallash, do ma vras policin. Mos. Mos, o budall. Mos, mos e vrit. E legenin, mor. Mos më vrit, mor. O legen. Shikoj legenin e mutit. Mo ma vjodhën bankën, mor burr. Unë me ty. E, si mi shpëtu këto? Si? Te shpëtu. E shifë. Si me të shpëtu? Qa më thojnë këtu? Si... Si me te shpëtu? S'di si me shpëtu, djema, i vran polic. A mor, që erdhen ato legenët, që kam me veten qa? U kam dy golda. Më shefu, thot. Po, bana reset. Hajde këtu. Hajde një prap. Më tha më qefu se do vim policë tjerë. Kur djem kanë me mbra tani sa daljanë se si janë. Të tjerët janë bespremu këto policë. Ishalla së mbrasin. Na për kish laqit jam të mbrashtë. Kanë me mbrashtë to për kish laqit. Sa erdhen qëto legena, mor, shtu, qëto si janë as policë? Sa ju ban policë punë sekonda shi bre. Jam të prit këtu mos vinë ato dy policë tjerë. E kam vjedh bankën bashkë me policë. Sa të policë të mirë qa kanë mor. Ja jap dorën. Shok, shok, të tashi. A keni pa në vend tjetër kështu të vjedh bank bashkë me policë? S'keni pa në si vend. Unë i pari edhe i vetmi. Kush janë këtu? Me shkët këtë BMW? Oh, a, u heq nga policë kë? Okej, hajde hypim. Qa makine luksoze pas ka marrë. Të kësha marrë unë. A shkojmë t'i shesim. Si me ta dhanë, si me ta dhanë një gold. Si me ta dhanë një gold, t'ja jap këtij që më ndihmoi shumë, djema. Sa ka shumë mirë. A, mirë, hajtë shkojmë. O, qa policia s'nuk i do, ka ky bravo, respekt. Kujtë më qu, hajtë shkojmë t'i shesim. Hajde të shkoj t'i shes. A, të u bë polic ky. Rri që tu, po. A keni pa në njani, tu fut këtu ke polic, bashkë me. Shiko, tu fut këtu ke polic, edhe me tre ylla. Mësum se me vjedh bankën, e kam vjedh bankën, ja kam fut. Hajde të shkojmë ke detailer shop. Jo, prit, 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 këtu është. Kur ti shet e bon me t'arrestu. Pse? Hajde, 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 të shes. S'kam XP, mirë, mirë se e la. E, gold, oh, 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 polici kare, qa po do ti? Piri mor grusht, piri grusht, piri grusht, piri grusht. A me më arrestu ky tani o djema? A kam gja? Kam dy cookies, prit. Ti kisha shit edhe ato. Jam, e kam korruptu këtë policin. Për sa lek shkova? Oh, 11K me dy golda. Me dy golda 11K. A keni pa naj tjetër si e bashkëpunon në bank me vjedh pare me policët? S'marrë me si keni pa naj tjetër. Vetëm unë jam. Mu ba polic pra ky, kap, ok, kap. T'ja fus grusht tani ta prej mbes. Tani do më shkojë me më arrestu. Imagjinoj më rref këtu. Pa më ke arrestu. A, do më arrestu legeni. Më arrestoj më kapi. FLM do me ju rrit tek shtëpia këtij, prandaj ato më arrestu djema. Do më ju rrit, s'ka gja, me që ky më ndihmoj ke banka mu ta laj dhe këtë të ta ndihmoj pak me XP t'i rritet. Se ky më ndihmoj ke banka, s'ka gja edhe më heqen yllët, se s'ka me hup gja, unë s'kam asnjë gja në çantë. Ok, të shkojmë tani të më fus sa makinë luksoze pas ka marrë ky. Sa e bukur. Shiko makinë më pëlqen, shiko BMW M5. F90 Super BMW. A modeli i ri. Super BMW. Ku e pas ka marrë këtë BMW, mor. Pales sa orë ka ky të lujtë këtu. Që ke, o, jem bandazh, mor. Mos. E ke makinën e prisht. Ha marrë makinën time. Makinën time. Të marrë makinën time se me këtë makinë shkojmë këtu një dy vjetë. Si i kam vjedh bankën këtë video djema. E kam vjedh bukur, po erdhën ato dy legenat e na e prishën krejt. Erdhën e i vranë këto policë dhe këto policë nuk i vritshin. Pse i vranë këto policë nuk e di. Opa, sha. Po ku shkon më me këtë makinë, ku shkon? Ka gjithat këtë makinë edhe repair këtë nuk e ban dot. Ky më nimoj vetëm me marr XP aty kjo banka mu. Me që më nimoj ky, ta nimoj dhe unë këtë. Shko më, shko më shpejt ke burgu, qa tu bë, pallosh. I thash të marrë makinën time, po, he, shi, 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 tu ba drifta. Oho, ngeli. Oho. Makinë pa lidhje. Ha, mor, shkojmë në ka ma mirë. Tum, që ke burgu, që ka polici mirë. Si me e ba shok këtë policin? Tu me e ba shok. Add friend. Ja qova add friend këtit. Akil Barshty si e ka emrin. Ok, më futi në burg. Djem, kjo është e videa, mos harroni me bo like, subscribe edhe më leni në koment që loj deshtin me lujt. Në këtë video e kam vjedh bankën, e kam vjedh bankën me policë bashkë, keni pa në i bank tjetër të vjedh me policë. Kjo është e videa, mos harroni me bo like, subscribe edhe tung tung, shihemi në video në radhës.